paso punë me morë në unën. Ta manë pe bi punën me morë në unën, për thoi, ja, këna habit një shkryojnë, e do të minru dokumentat krejt të reshtë. A petë, dy tre herë qashtu, ta manë pe bi punën me morë në unën, për thoi, ja, vada tash një numër dalash, e do të minru dokumentat me gjyqe, me policie, me ka krejt. Shka s'ke pak si mileti kur, 120 kila grue, mes me mujt me morë për një shkryojnë, shka s'pë bëjke vaki. A, thash non, he me pasvërd, për një numër së pëta qilojnë. Hash që kac, më zbaj gore, lej për zvordat e numrat për amanonën. Tha vallaj, s'kam shka të baj, tha sovjet i ki, thash 23. Tha me kon, tha nërë 18, ja me pos në jo për gjini, tha ta këshumbo një hashare. Thash, lej 18-20, sën me thith, nuk e kam njetë, po për babën e kam. Tha, i kuna je, thash i që frisë. Tha, ku të punë baba, thash shofer autobusit e vëzi të rënën. A ko, tha, thmima të rënën, thash jë mërë autobuson, ta manë puna. Baba më ka botë të lësëm që të më ka pru shpirtin. Do me qitë në bazartë kamaronit me në rumën i mzatë. Se? Ma fërtja këmë po herin që ti mzatit, se arë pëvinë ka tunë i mimojtë gjonë, ka dhe tërë pja marë në krytë ljupës. E këtina, vish po do të me lënë dhe kërën së pja bëjë qorën, heq. E më rehi, thash hajtë tykmin të dekatë, se pa i bon alën dhe thmi, së kërajtë tykmin e lo. Më bo babë edhe si ti bëjë thmin, më do pëtina, thash mërë zëtë që po të lutë na, së të këmë bëjë fëtë jash kur. Edhe thash nuk jam një pja tyne që ta për meni jam një shpeshe të ludhi, thash mësëm që shmi bo dhe thmi. E ma mushi meni një mshku në shpitate një doktor. Thash valla hile doktor, por zëtin që më ka të zënë, ku pi morën që të gro që ta thmi. Allah i tha na njeftë ty bën e di tha sun, le tha që nuk e dion, tha pas këtu vetë, tha nuk e din ku i morën, tha vi që di... Veq e di, tha që o veni këtu vini bojnë. Thash valla hile, a ba me hink mi këshyrë ka ti bojnë, tha zban. Thash, a për mësë pra që shme bo një thmi. Tha jo, tha se nuk ban tha vetë, tha se kam edhe i vlatë e shpia, tha shka i marë. Thash valoj, pa më ka dzu nuk shkoj. Ua, tha për me bon thmi, tha je i vogël. Thash i vogël, thash edhe dzekro i vogël, për taladra ljo për në thërët galeshtë. E lashtë ato, shkova të një pëpë. Thash Allah, hile që më ka dzënë, që shme bon thmi. Tha për me bon thmi, tha, dhëtë me pas një partner. Thash që është të brebur, ka dzëmë se jo një, po ta bini shteko, edhe ketë malvarët i talizë. Jem shku të një hojë, sa shala hile që më ka të zënë, qysh me bëthë thmi, se nuk përmëj me qëllu kërë qysh. Tha mërë një guri që qërit, tha është në nërte pije. Kërë që është atë nesrit, sa glamë, thmi, sot dush. E kom marë gurin e kom shti nërte pije, kërë e kom qëllë të nesrit, fak, plët bubreca. O mota me mytë një herë, për apet e vladi dhe më shumë e lash. Boba tha, myti, thash myti ti tut, thash që nuk e di marë bobë, shka me vladi. E i kom morë, i kom shti me i tegel, i kom shel, thash si të rritën ka modopi bobës. E po shkoj valen se kanë hongë shi që shumë pjo apu i se kolën ata, i prish tamlit. Notër e mire bonë.